Kosova shënoi të premten 13 viktima dhe 590 raste të reja të prekurve nga koronavirusi në 24 orët e fundit. Kjo e çoi në më shumë se 45.000 numrin e përgjithshëm të prekurve, nga të cilët afër 12.000 mbeten raste aktive. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, Nasser Ramadani, bëri thirrje për shtim të kujdesit për të parandaluar përkeqësimin e situatës. Dhe ju lutemi për kujdes të shtuar, sepse virusi është akoma kudo dhe virusi po vret. Ju lutemi që të përmbajnë rekomandimet të Institutit Kombëtar dhe Ministrisë së Shëndetësisë dhe të vendosen maskat gjithkund. Mos e nënlerësoni virusin, pa kujdesi na dërgon shumë shpejt në mbingarkesën e institucioneve shëndetësore dhe shtimin e rasteve fatale. Ministri i Shëndetësisë Arment Zema i tha se numri i vdekjeve mbetet i lartë me gjithë uljen e shifrave të personave që po infektohen. Duke u bazuar në situatën aktuale epidemiologjike në dy javët e fundit, kemi stagnim të rritjes së virusit. Domethënë nuk ka përhapje si pasojë masave të ndërmarra dhe zbatimit dhe kontrollit të pjesëshëm nga qytetarët dhe institucionet ekzekutive, inspektoratet dhe policia. Për këto masa duhet pa tjetër të vazhdojnë me një intensitet të shtuar për të pasur efekt në uljen e lakurës epidemiologjike dhe në uljen e numrit të vdekjeve. Autoritetet thanë se shqetësim mbetet mbi ngarkesa e spitaleve të Kosovës me pacientë të prekur nga koronavirusi. Drejtori i Qendrës Klinike Universitare të Kosovës, Valbon Krasniqi, tha se të gjitha spitalet rajonale po përballen me ngarkesë. Këtyre ditëve, numri pacientëve të shtrirë që marrin shërbime 24 orëve ka kaluar numrin 1000. Për fat mirë, tani këto ditë kemi një rënje shumë të lehtë të numrit të hospitalizuarve dhe sot kemi rreth 900 pacientë hospitalizuar në të gjitha spitalet tona dhe klinikat e QKUK-s. Prej tyre janë 614 me oksigenoterapi të vazhdueshme 24 orëshe dhe janë rreth 40 pacientë të tjerë të cilët janë në gjendje më të rënduar shëndetësore që ne e vlerësojmë si kritike. Shoqatat e bizneseve të hotelieris kërkuan sot nga qeveria që të lehtësojnë masat për të mundësuar bizneseve që të punojnë me orar më të gjatë gjatë festave të fundvitit dhe në rikuperim të humbjeve. Por ministri Zema i tha se pako ja rimëkëmbës ekonomike do të lehtësoj punën e bizneseve, ndërka që parlemnoj masa para festave të fundvitit. Gjendja është kjo, vendet e rajonit të gjitha kanë kufizime, edhe vendet më të zhvilluara kanë kufizime ekstreme, edhe vendet evropiane, duhet kemi kujdes, do të kemi një plan qartë, edhe do të kemi masa të qarta, edhe gjatë festave të fundvitit. Në Kosovë, që nga muaj mars nga pasojat e COVID-19 kanë humbur jetën 1174 qytetar, 13 prej tyre në 24 orët e fundit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë.